E nisim me gazetën Panorama, kërë artikulli i saj për ditën e sotme, kriteret e reja, kredit e buta, zjerohen kategorit e përfituesve. Paketa, programi kredive të favorshme për shtëpi u implementua dje me 300 fituesit e parë nga mjekësia, forcat e armatosura dhe policia. Këta të fundit mund të përfitojnë kredi me 0% interes. Si pas Ministrit të Financave, fituesit janë shpalur si pas procedurave dhe kriterive përzjedhse, pas administrimit të një numrit të konsiderueshëm kërkesash, teksa shtoi mëtej se ky program do të shtrihet edhe vitin tjetër, ku synohet edhe zgjerimi për fituesve dhe kategorive. Në faqen 11, lexoni më shumë. Opozita sot protest para kuvendit dhe spakut, Berisha gati për arrest, edhe në selin e Partisë Demokratike, do të jem kudo. Dokumenti ish kryeministri Kraja dendi një të ri një vit pas rënjes së murit të Berlinit. Dënoi një të ri një vit pas rënjes së murit të Berlinit. Pakti Rama Meloni, çmenduria e re, L'Espresso, 25 milion euro për një burg 20 vendësh. Për vjetori, Ali Demi jeta mes luftës e heroit dhe harresa në 80 vjetorin e vrasjes. Rezoluta, bashkëpunimi të përndjekurve me komunitetet fetare dënoni me ligj krimet e komunizmit. Kuvendi sot jep autorizimin për arrestimin e Berishës, zbardhen dy raportet, mesazhi Dumanit, jam imun nga retorika politike. Kushtetuesja rrëzoi kërkesën e deputetëve të opozitës për masën e sigurisë ndaj Berishës, vendimi një ditë para heqjes së imunitetit. Letra e Xhule Çirakut, Balluku është agenti i partisë, dëshmia e priftit nga Shkodra më 1963. Në rubrikën e opinioneve, kronika e kongresit dhe jeta e të mëdhejve në dy javë nga Agron Gjekmarkaj. Kartolina e fundvitit edhe miqësia nga Irena Beqiraj. Lafosemi apo mbalosemi është opinioni Kristo Mërtirit. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Shqiptare. Kryeartikulli i saj për sot, protest para kuvendit, Berisha nuk ndalemi deri në rrëzimin e Ramës. Ish kryeministri paralajmëron protesta edhe para SPAK, nuk do të ndalemi më. Kreu i Partisë Demokratike, për ne me rëndësi është që protestat të nisin tani, për t'i mos i ndaluar më deri në ditën e fitores. Ku do jem unë atë ditë? Ku do? Kushtetuesja i hap rrugën votimit në parlament, sot shqyrtohet kërkesa e SPAK për arrestin e Berishës. Rrëzohet kërkesa e opozitës në gjykat. Bylykbashi, Qartazi, jemi përpara një situate ku gjykata e ka ndier veten në thundrën e qeverisë. Vrasja në burgun e Peqinit, policia gjyqësore arreston Indrit Shaqjan, dyshohet se bashkëpunoi me Mjacajn. Mediat italiane zbardhin projektin teknik, kampi emigrantve kushton 300 milion euro. L'Espresso publikon detajet e paktit Rama Meloni. Skandali politikanve VIP ju bë qelia duplex, në burgun e Durrësit u investua në fshehtësi të plot. Operacioni më shumë se 100 grabitje, goditet banda e skifterve shqiptaro-spanjol, arrestohen 15 persona. Dosier nga Fatos Veliu, Tomor Dosti, në 53-shin më arrestuan me vllajin, ndërsa bënim shërbimin ushtarak. Kërkesat ishte për ndjekurit lista e re me emrat e 15.000 përfituesve. Në rubrikën e opinioneve të ditës nga Ben Andoni, ideologjia, Shqipëria, kaosi politik në mes.
nga Agron Gjek Markaj, kronik Grimcash nga Kongresi dhe jeta e të mëdhejve në dy javë. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, torta për pushtetin, thërrimet për popullin. Zbardhen kompanit me fitime më të larta, ku mbizotrojnë koncesionet, bankat dhe tregtimi i energjisë. Modeli deformuar ekonomik po zhduk industrin, fasonet dhe bujqësinë. Teksa barra e rritjes së çmimeve rambi qytetarët e varfër që blejnë shërbime nga shumica e bizneseve të rrjetit të oligarkisë, që kanë raportuar rritje të larta të fitimeve me 65% të tyre, jashtë u ndat torta e fitimeve në ekonominë shqiptare. Si u zhduk kontenieri me 1000 kuti banane i Bana King nga porti i Durrësit. Porti i Durrësit, magnet për trafikantët, kontenierët me kokainë në banane po bëjnë kërdin. Ngarkesa me mbi 1000 arka doli pa kryer asnjë procedurë doganore, skaner kontroll jashtë portit të Durrësit, duke u zbrazur në një parking në afërsi, jashtë zhdukja e kontenierit për 2-3 orë në një destinacion të panjohur, u kamuflua nga kontraband me kontraband bananesh dhe si u fshe ngjarja. Kryebashkiaku Veliaj, Tirana përzgjidhet si kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogu 2025, qyteti është gati për një super vit suksesi. Basir Çolaku, që të mos dalë zbuluar pagesa e McGonigal për non-gratën, duhet kryer arrestimi para gjyqit në shkurt në SBA. Ambasadori Ukrainës në Shqipëri, Volodymyr Shkurov, u vlerësua me medaljen Shqiponia e Artë nga presidenti i Click Expo Group, Luan Muhametaj. Shoqata Adhetare Kulturore Labria kalon kufite etnisë vetë, kthehet në shoqat mbar kombëtare, propozohet krijimi i forumit nderi i shoqatës Labria dhe dekorohen personalitete si Bamir Topi, Vullnet Sinaj, Berat Luzha, Eni Çobani, Kastriot Bezati, Myrdar Jera për lartësimin e vlerave adhetare dhe çështjeve kombëtare. Sociale, qeveria bën tendera pa fonde, 370 milion euro nga investimet mbeten për të paguar nga taksat e qytetarve pas 2024-s. Luksi i zyrave, 400 mijë euro, avullojnë për mirëmbajtjen e kondicionerve. Në nderim të Ali Aslanit, kush ishte adhetari e poeti i madh që shkroi himnin e pavdekësisë, Vlora, Vlora, dhe punoi në tre sisteme. Si sekretar i Ismail Qemalit, kryebashkiak i Vlorës më 1920-ën dhe në kohën e Zogut. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, harresa e politikës për poetin e vegjëlis dhe hakërimës nga Ëngjël Musaj, drejtori gazetës Telegraf. Gazifikimi, vjedhje më e madhe se incenerimi, nga Lavdosh Ferruni, ambientalist. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Dita. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme nga Bedri Islami, Dita e ndëshkimit, a do veproj sot më në fund drejtësia mbi cubin parapolitik që simbolizon pandëshkueshmërinë fatale të tre dekadave shkatruese për vlerat dhe moralin e shoqërisë shqiptare, shartimi i së keqes së djeshme me shëmtin e të sotmes duhet marrë fund këtë 21 dhjetor me dorëzimin tek drejtësia e re të njërit prej protagonistëve kryesor të dështimit të demokracisë shqiptare, të tjerët këmbën zvarr pas ti. E vërteta e konferencës së Bujanit, pjesa e dytë, fakte dhe dokumente që publikohen për herë të parë për një episod historik të guximshëm dhe të menduar mirë, si shpëtoi Shqipëria nga kthimi në Republikën e 7 të ish Jugoslavis. Ekonomia analizë, a mund të jetë ëndra shqiptare një kredi shtetërore
dhe kafe turke, premtimet e kryeministrit. Në brendësi, zgjedhjet e kontestuara në Serbi dhe Kosova, rreziku i konfliktit. Për ata që rreken të pudrosin Esat Toptanin, arkiva histori. Këndi shëndetit, çfarë është fibroza pulmonare tek të moshuarit dhe si të kujdesemi këshillat e mjekve. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Dita, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, bomba e Frokçupit, hapet për herë të parë për Berishën, dosja me akuzat e lagtarshme që ka që në vitin 2000 që mbahet e fshet. Si njerëzit e tij nxorën në prita Zemajdarin, vran njerëz dhe grabitën pasuri, jap se ish kryeministri do pësoj fatin tragjik të kasapit të Ballkanit. Tronditet Sali Berisha, gjykata kushtetuese rrëzon deputetët e Bardhit dhe rithemelimit, i hap rrug SPAK të arrestoj ish kryeministrin, zbardhet vendimi. Berisha meta në ditët e tyre më të zeza, jashtë prangat e SPAK, po i nxjerrin jashtë kontrollit, ish presidenti lidh kokën me peshir dhe bën 3 orë gjumë natën. Me ikjen e tyre, pritet tërmet në politik, Shabani dhe Valteri nxjerrin prapaskenat e forta. Thellohet ftohja e SBA me Edi Ramën, ambasada amerikane publikon skandalin e qeverisë shqiptare me investimet publike në rrugë. Ja që përmban materiali. Blindohet SPAK dhe BKH si pas kërkesave të ndërkomtarve, gati ngritja e tre njësive të reja speciale që do përgjoj dhe do të gjyrmoj parat e pista të pushtetarve të korruptuar. Ja vendimi. Nga ushtarakët, te punojësit e policis, zjarfiksit dhe mjekët, qeveria akordon kredi me zero interes, një pag mujore dhe dietat e ushqimeve shpërblim, ja kategorit që përfitojnë. Ja mesazhi i fort, Altin Dumanit për armiqtë e reformës në drejtësi, kreu i SPAK i vendosur për të shkërmoqur të korruptuarit në Shqipëri, në panik Berisha, Rama, Meta dhe të gjithë pushtetarët e përfshirë në afera. Nga protestat e kaosi për të mbrojtur, te ngujimi brenda selisë së Partisë Demokratike, sot vendoset për fatin e Sali Berishës, ku vendi pritet miratoj vendimin që lejon SPAK të prangos ish kryeministrin, ja skenaret. Në rubrikën e komenteve dhe analizave, nga Bardhyl Bejko, gazment Bardhi në protesta, Berishën e braktis në parlament, bën sikur e Begenis. Nga Tritan Kalo, sëmundja e gërvishtjeve nga macet, kujtes dhe përkujdes, por jo panikim. Nga Izet Sëquli, mjekësia si mision. Nga Gjon Neçaj, morali shqiptarit dhe politika e ditës. Të tjerë tituj nga rajoni dhe bota, non gratat në Ballkan në luft me drejtsin, shtyhet sërish gjyqi Dodikut, ja taktikat që po përdor lideri Serbi Bosnjës për t'i shpëtuar prangave. Një luft e ashpër civile mund të shpërthej në SBA, Trump përjashtohet nga zgjedhjet, vendimi gjykatës fundos ish presidentin, jap se ai mund t'i thot lam të mirë shtëpisë së bardhë dhe t'i vër flakën Washingtonit. Ukraina po shkon drejt një katastrofe, terrori pa përshkrueshëm e pret vendin në rast të një fitoreje ruse. Zbardhet skenari Ogurzi, ja shtetet që mund të pësojnë fatin e saj. Tronditet Izraeli, rikthehet fantazma e Gazës, kush është lideri me 9 jetë i Hamasit, arkitekti i pakapshëm i sulmit të 7 tetorit, jap se Tel Avivi kërkon me çdo kusht kokën e tij. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Sot për të kaluar tani tek e përditshmja sportive Panorama Sport. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, UEFA shton fondet 1.2 milion euro për superioren.
ekskluzive, trefishohet fondi i solidaritetit, rriten të ardhurat për ekipet shqiptare. Duhen projekte dhe nuk mund të shlyen borxhe, ja si përfitojnë klubet. Partizani superkampion e mbyll vitin me 2 trofe, Egnatia bën dhurata. Heroi Rapaj e kishim detyrim superkupën. Olsi Rama kapet me Jorgjin është jashtë realitetit. Abilaliaj vuajtëm deri në fund, por e merituam. Shkodranët, Vllaznia, Hila dhe Memolla për janarin. Gjysma e elitës, Mercato e bllokuar, zbulohen klubet që kanë ngrirë. Presidenti, Bardhi, apel Dinamos, duhet të zgjohen. Sot në orën 18, Elbasani Bylis, Dede, fitojmë për prestigj. Kupa Italis, Zirgze, Magjik, Bologna, eliminon Interin. Nervozizmi, zbardhet debati Allegri Massa pas Genoa Juventus. Milan i branis punën si drejtues, Benacer shkëlqejmë sërish. Shqiptari Chelsea-t, broja, duam kupën, penaltia e pest më takon të mua. Gjermani, Bayern i mbyll me fitore dhe nën vulën e Kane-it. Speciale Angli nga kantonate De Bruyne, si kanë ndryshuar pakat. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar edhe një herë në fund titujt e Panoramës. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, kriteret e reja, kredite e buta, zgjerohen kategoritë e përfituesve. Paketa. Programi kredive të favorshme për shtëpi u implementua dje me 300 fituesit e parë nga mjekësia, forcat e armatosura dhe policia. Këta të fundit mund të përfitojnë kredi me 0% interes. Sipas Ministrit të Financave, fituesit janë shpallur sipas procedurave dhe kritereve përzgjedhëse pas administrimit të një numri të konsiderueshëm kërkesash, teksa shtoi mëtej se ky program do të shtrihet edhe vitin tjetër, ku synohet edhe zgjerimi përfituesve dhe kategorive. Opozita, sot protest para kuvendit dhe spakut. Berisha gati për arrest edhe në selin e Partisë Demokratike. Do të jem kudo. Dokumenti. Ish kryeministri, Kraja dënoi një të ri një vit pas rënjes së murit të Berlinit. Pakti Rama-Meloni, çmenduria e re, L'Espresso, 25 milion euro për një burg 20 vendësh. Për vjetori, Ali Demi, jeta mes luftës e heroit dhe harresa në 80 vjetorin e vrasjes. Rezoluta, bashkëpunimi të përndjekurve me komunitetet fetare, dënoni me ligj krimet e komunizmit. Kuvendi jep sot autorizimin për arrestimin e Berishës, zbardhen dy raportet, mesazhi Dumanit, jam imun nga retorika politike. Kushtetuesia rrëzoi kërkesën e deputetëve të opozitës për masën e sigurisë ndaj Berishës. Vendimi një ditë para heqjes së imunitetit. Letra e Xhule Çirakut, Balluku është agent i partisë, dëshmia e priftit nga Shkodra më 1963. Në rubrikën e opinioneve, kronika e kongresit dhe jeta e të mëdhejve në dy javë, nga Agron Gjekmarkaj. Kartolina e fund vitit edhe miqësia nga Irena Beqiraj. Lafosemi apo mballosemi është opinioni i Kristo Mërtirit. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama.